Por dy vit radhasi në ambientet e dy fasonërive në Durrës janë dhënë dy shfaqje teatrale. Një performancë frymzuar nga fushata këpucët e kuqe që u vu në skenat e improvisuara dhe u ndosh nga spektatorë të veçantë. Aktorët e mirënjohur të skenës shqiptare interpretuan për këto vajza dhe gra që nuk ishin qenë ndonjëherë në teatr. Dy shfaqje me disa nga emrat më të shquar të teatrit shqiptar. Deri kombit Margarita Xhepa, Luisa Giovanni, Raimonda Bulku, Olta Daku e shumë të tjerë me pjesëmarrjen e Arta Dadës. Vajzat e gra që për herë të parë ndjenë magjinë një shfaqjeje drejt për së drejti në ambientet e punës së tyre. Emocione jashtë kutisë së teatrit ku spektatorët patën mundësi jo vetëm të shijonin interpretimin e emrave të shquar të dramaturgjisë shqiptare, por edhe të takonin dhe të ndalin me to momente miqësore.